kur udhëton nga peshkopia për në kalan e Dodës, 500 metra larg fshatit Blesh, gjendet burimi kurativ i ujit të ftohtë, 830 metra mbi nivelin e detit. Rruga deri tek vendburimi shërues nuk është për të gjitha llojet e makinave, pasi është plot gropa dhe rrjedha uji. Tu jemi në ujin e ftoft, pra njësisë administrative Vlesh, të bashkisë Peshkopisë, aty ku qindra qytetar, shqiptar, po dhe të huaj, vinë për të kuruar, pasi ky uj ka veti kuruese. Një ndër problematikat kryesore që edhe këta pushues e vërejnë her pas here, është mungesa e rrugës dhe rrezikshmëria nga gurët që mund të bien në vendin ku ata qëndrojnë rreth 50 minuta në ujrat e ftohtë. 3 vjet rresht, vi për më shumë për gjunj, edhe për këtu në funit. Të varigjit i kom pas mika hjek, të dhimit komplet mika hjek. Në arë për larqit 20 vetësat, po me makina. I bom atë ujnë e tre herë, për të shqipo ikim shpi. Unë jam nga Durrësi në rrinë. E kanë hapë një copë rrugë atje sa me u futë të foj strade gjana, po makina së zvinë parë. Vim pleshe ashtu që me zorë të i kapë nga kratë që ti bingë tu. Viti ditë ashtë që bërë. Si u duket? Po shumë mirë duket, bo. Rruga është skandaloza është. Bikë shparë, të vishin makina deri këtu. Jo me la makina ta dje, vinë plakat e vjetra, 80 vjeç, 90 vjeç, vinë në kam 20 minuta duke e hesë lartë me kam. Ujë i ftohtë, që thonë edhe banorët e zonës, është i pasur me disa lloje kriprash minerale. Lidhet me maqedoninën, një lidh me për shembull me këtë qen këtë liçeni si është i Pogradecit, anë thellësi e madhe. Tu se kanë vërtetu të francezët që kanë pa më aparatura, po në ka shumë ujë, rrezik me shpërthejën në bitë këtë venin. Mirë po, banorët e kësaj zone bëjnë apel për përmirësimin e infrastrukturës dhe vendosin tabelave informuese për personat që lejon të futen në këtë ujë. Nërë të të me të vjeqë valan rrezik, nëse s'ka probleme, a i ka kocka të ujë i ka. Duhet vend tabela, të shkojtë, vëmë këm pa fmi, këm pa goca, këm pa këtës. Si mund të futi ishte e të mi, pa e rekomendu doktori ishë. E bojë rëfikim saj, pjesën jetë do të siguru, për ana për siguri, një shkëm, shive. The e kamë në lartë si o shkëmbi. Edhe këto këtu, bëjnë një kanal, edhe pastaj atë si faj bashkëtari, një tabel, lejohën nga mosha, ose këto që kanë problematikat, kush ka problem, me kockat, mund të ullët, po fëmija s'ka problem, ja fëmija, s'ka problem fëmija. Disa vizitore kanë të nevojshme të qëndrojnë me muaj, e disa prej tyre e kanë të nevojshme të qëndrojnë me javë për të bërë kurimin. Ajo çfarë bën të veçantë këtë burim, janë vetitë mëdha kurative, sidomos për personat që vuajnë nga reumatizmi. Efektin e ka dhënë në vitin 3 që vi, jërë zakonisht mirë. Për reumatizmi është e këshilushme, unë i kam bërë 15 minuta, dhe 25. Tre seansa. A keni pas përmirësim? Kam një gjuhë përmirësim. Problematizëm është krye vepra. Gjatë sezonit të verës, dhjetar turist në ditë të grup moshave të ndryshme vizitojnë këtë vend për të gjetur shërim, të moshuar, të rritur e fëmijë nga mbar Shqipëria. Po, na ka, po. Na ka thonë kini nevoj për ujtë ftoft. Edhe kimi ardhë. Keni pas përmisim? Shumë, shumë. Na buft më herë dhe dhvi më pe. Nesër mas nesër, dhe traj ditë të traj ditë rresht. Ka dhe vizitor që duan të shiojnë paqen dhe qetsin, që rrjedhë a ujtë në burim të falë. Si që vjen për të dytin vit rallazi në ujnë eftot edhe një italian nga Napoli. I e sënë në të gollu i, kolla nave. Unë kam artur bashkë me të, kjo është hera dytë që vi. Po, ndihem mirë, ndihem më mirë kështu në ujë. Me përmirësimin e infrastrukturës dhe promovimin e ujtë eftot, kjo zonë mund të bëhet edhe më aksesueshme, jo vetëm për ata që kanë probleme shëndetësore edhe duan të gjenë shërim, por edhe për të apasionuarit pas natyrës.